Përshëndetje Ene. Në çfarë rrethanash ka ndodhur kjo ngjarje? Përshëndetje Loneta, atë ngjarje është shënuar rreth orës 9:30 minuta, teksa po përfundonte edhe ora e dytë e mësimit në shkollën Albanian Qatar College, e cila ndodhet në zonën e Don Boskos në kryeqytet. Paraprakisht nga hetimet që kanë zhvilluar specialistët e komisariatit numër 3 në bashkëpunim edhe me forcat zjarfikse, por dhe me inspektorët e inspektoriatit shtetëror teknik, është arritur në përfundimin se shkaki rrjedhjes së gazit është bërë te mbushja e një bombule e cila furnizonte dhe sistemin e ngrohjes në këtë shkollë jo publike 9 vjeçare. 6 nxënës janë dërguar në spital më një herë pasi kanë patur komplikacione shëndetësore duke patur dhimbje koke, por edhe të vjella dhe kanë marrë ndihmën e parë mjekësore dhe sipas stafit mjekësor gjendja e tyre tashmë është e stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. Por ndërkohë ka patur një situatë do të thoja kaotike në shkollë për shkak se përhapja e gazit ka qenë tepër e madhe dhe ka shkaktuar edhe panik tek nxënësit, është bërë i mundur që më një herë të evakuohet të gjithë struktura e shkollës, përfshir stafin pedagogjik, por edhe nxënësit, dhe është thirrur më një herë shërbimi zjarfikës për shkak se ka patur frikë se mund të kishim edhe një zjarr të mundshëm për shkak se ishte përhapur gazi, dhe pasi kanë bëritur forcat zjarfikse të cilat ndodhen ende pranë mjedisëve të shkollës, është bërë mundur hapja e gjithë dritarëve, pra ajrimi i shkollës për të mos patur një agravim të situatës. Po ashtu janë marrë pyetje edhe drejtuesit e shkollës jo publike nënveçare, si dhe po punohet edhe për të thirrur dhe për të marrë pyetje edhe punëtorët, të cilët kanë vërtet mundur mbushjen e bombulave të gazit më shumë se ç'duhet, duke shkaktuar dhe këtë ngjarje e cila fatmirësisht nuk pati pasoja të rënda sa i takon shëndetit të nxënësve, por edhe stafit pedagogjik të shkollës 9 vjeçare jo publike. E qartë. Eni, të falenderoj për informacionet që sollën në studio.